pikërisht Meri. Të shohim nëse Sajmiri do ta zgjidhë Merin, se mund mos e zgjidhë. Se çka Sajmiri në kokën dhe në zemër, e di vetëm Sajmiri. Sajmir, ç'të themi? Bën 15 javë një rrugëtim të jashtëzakonshëm dashurie të gjithë bashk. Ti do mbetesh në mendjen e shumë shqiptarëve, në mendjen e këtij produksioni, në zemrat tona, ke qenë një djalë i mrekullueshëm. Nëse ti do ta zgjidhësh Merin sot, urojmë vetëm që të kesh një jetë lumtur përtej kamerave dhe një jetë sa më të bukur. Shumë faleminderit për gjithçka që i ke dhënë këtij show. Do jesh i paharuar për ne. Faleminderit. Toj Merin. Të më ndihmojnë asistentët nëse Meri është këtu. Ajo nuk e di nëse është e para apo e dyta. Le të shpresojmë që do kemi një zgjedhje, që do kemi një finale të bukur, një happy end. Më thoni, Meri është këtu? Është nga shkallët apo nga Unaza? Po, më thonë që Meri është këtu, le të mirëpresim vajzën e parë që merë vendimin e Sajmirit sonte. Vjen Meri. Sajmir, suksese. Meri, më në fund, nga ku jemi, nuk e di, e kështë menduar në fillim që do ishim sot bashkë këtu në finale, por unë, nga momenti parë që të kam parë, kam pasur më shumë se një pëlqim ndaj teje. Kemi pasur takimet më të bukra bashkë, takimi parë që unë gatova për ty, takimi për krishtlindjet që bëm temën bashkë, ishe vajza vetme që më bërë të bëj byrek, dhe ky takimi fundit në Rom ishte për mua takimi më i bukur në Love Story. Me gjitha të, kam pasur momente që kam menduar ndoshta ne dy kemi kërkesa të ndryshme nga jeta. Ti do të vazhdosh modelingun, unë mendoj të krijoj një familje. Ti je shef jetesën në Shqipëri, kurse unë jetoj në Gjermani. Sigurisht që ti pyet veten pse po ti them gjithë këto fjalë. Dhe përgjigja është që ti je zgjedhura ime.